Me që se vjen nga minoriteti grek i Dropullit, a është një zgjidhje për Himarën? Në që kuptim? Si Nga kandidaturë? Perimarë, ku, në si bashki. Unë e di që Zoti Tavo është emëruar prefekt. Po, Po, ju keni lexuar dhe mediat greke besoj që thonë që është... pas së skemës fshihet Po, i kam pikërisht lexuar. Kam përcjellë lajmet indicia për zgjidhjen e ngërçit në Himar. edhe kanalit televizive shqiptare, domethënë dhe kanë bërë kanë shuar insinuatën që mundet që pas prefektit Tavo të jetë një kandidaturë e mundshme në zgjedhjet që do bëhen, do mbahen në Himar, nëse do mbahen në zgjedhje. Qofse do paraqitojmë, pse do të paraqitojmë shumë gjëra që të arrijmë në këtë zgjidhje, sepse ju thoni tani që edhe gjykata e apelit do ta lënë në fuqi vendimin shkallës së parë dhe nuk do ketë mundësi Beleri të bëjë të marri pozicionin e kryetarit të bashkisë, megjithëse është kandidati i votuar. Pra, unë do thoshe që është një zgjidhje sforcuar për mua. Është një zgjidhje sforcuar. Gjithë ata që mendojnë se ai mund të jetë një kandidaturë, unë kam besimin se ai njeh Tavon, është një eksponent i minoritetit, ka disa ligjëratura në Kuvendin Popullor, është njëri domosdoshmë që nuk mund të gapoj kollaj, nuk e di a do pranoj një kandidaturë të tillë, në gjendjen time është që nuk do ta pranoj një kandidaturë të tillë. Jo thjesht se është i Partisë Socialiste rishtazi i rikthyer në Partinë Socialiste, po thjesht që ai nuk ka një lidhje organike me atë pjesë. Domethënë është Dropulli vjen në Himar, nuk ka lidhje me komunitetin himariot dhe do mundohet të shmanget edhe problematika që mund të krijojnë Pra nuk në e shihni këtë. si zgjidhje. Unë nuk e shoh si zgjidhje, më tepër do acaroj probleme sesa do ta Do qetësoj. ta zgjidh.